është problemi e dashur? Përse nuk i jepesh një burri të till? Arsë se hecën hop pa top. Çfarë? Arsë se flet apo s'flet dot? Ojojo. Oh, por me këmbës po si dardha me ma joc. Ej. E dim se laçi jet mirë, por uf çfarë erë kjo e pështirë. Djali ym puntor është djali ëmbël me humor. Shumë e këndshme, po e këndshme. I kërë përshka të si, një që pa të këtë gjuar si. Dhe drejre ti do shumë. Po të dhe shtë të mërë. Nuk po diskutoj më unë këtu. Vete duhet përveç pa punë, tërë i kërë unë. Ti do mund të përmisoj e dëshme pakës dashuri. A mund të flasim për këtë gjë, ju lutem? Kemi një problem shumë të vërtet këtu, në fakt. Ho, bukurash, pra më thuaj e dashu. Ja! Mos valë ke prikur kjë brapon. A poja tjetur ta mundon. Ja! Dashu që do të endet vetëm në përpi. Këto gjëra nuk më duhet i di. Pse s'ja shpreti dashurinej. Hikja vajzës pa mërzi. Ke prikë që ta pranosh, vajzën që ta dashuron. Ja! Vete të duhet i veç pak punë, ka një dy pleshta ca më shumë. Jo, nuk dua. Ose të duhi, ka të ku shkutimi, që i duhet ka shumë apita me një. Vete të duhet i veç pak punë, ta e njëve unë. Me këtë punë do reguloj, e ty do të apashoj. Mjaft, mjaft, nalë, mjaft! Ajo është e fejuar me dikët tjetër në regull. Oh, me vajzën e na duhet veç pak punë. Veç një qike, Dion. Por fjallë fejes, ndryshon me martesën. Se unë u nas, vajzës nuk i sho. Po veç në duhet po veç pak punë. Kujdes! Po e dite unë. Ga! Da je mund kem vete broki, për martes me do. Nuk të themi atë ndryshoje, sepse njerëzit jo s'ndryshoje. Por të themi dashuroje, se duhet veç kjo forë. Njerëzit bëjnë gabime, sjedin keq, ku ndjehen keq. Por pak dashuri. Por pak dashuri, dhe i diçka ndryshon. Dashuria të mëson. Vete të duhet i veç pak punë, ka e t'i dhe unë. Popa! Motor! Këta! Vete në t'i prap, vete një miru, kur prap të kam. Vete në duhet me veç pak punë, e t'i dhe gjithë dhe unë. Uni me reguluese që të regulon ty dhe vetën tënde. Po, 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 po. Dashuri, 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 dashuri. A do ti, Ana, të marrësh Kristofin si bashkëshortin tënë, Gjurgj? Prit, çfarë? Ju do të martoheni. Po. Ana, ajo është bërë e ftohtë akull.